Temperaturat e larta gjatë verës shpesh din të jenë të paadurueshme dhe se cilin nga ne kërkon pak freski. Liçeni i Batllavës është vendi ideal për të u freskuar e kaluar kohë kualitative. Gjendet në verilindje të Kosovës, 13 km larg nga qyteti i Podujevës dhe njihet si liçe i destinacionit të turistëve nga vendet të ndryshme të botës. Gjatësia e tij arrin deri në 6 km, ndërsa gjerësia rreth 700 metra, me thellësi që arrin deri në 48 metra dhe me një sipërfaqe rreth 3 km katror. E rrethuar me bjeshk të bukura dhe male të pasura, me bimësi të ndryshme, e bën atë një peisazh të mrekullueshëm natyror përgjatë të gjithë fastinëve e posaçërisht përgjatë verës. Liçeni është mjaft i pasur me peshq, dhe peshkimi është një sport që praktikohet mjaft shumë këtu. Për rreth liçenit gjenden restorane të ndryshme, që ofrojnë ushqime cilësore për të gjithë ata që frekuentojnë këtë vend. Po ashtu, për rreth liçenit janë ndërtuar shtëpi, bujtina e hotele të ndryshme, ku mund të qëndroni për një kohë më të gjatë për të shijuar pushimin në këto anë. Batllava ka një infrastruktur të rregulluar, por për keqardhje nuk mirëmbahet. Këto bukuri mund të shijohen vetëm përgjatë ditës, pasi që ndriçimi vendosur është prishur dhe askush nuk ka marrë mundin ta rregulloj. Pavarësisht mangësive që mund të gjeni, megjithatë bukuria e këtij liçeni nuk zbehet dhe mbetet një oazë e bukurive në këto anë.